Oh, Prom and Eat King, my favorite place. Wow. Të shtë shpijat king shumë ma thënë me nejtë, po ti zbendos king, këtë dushë. Unë... Ja, king. Pi jashtë mrena me një. Kuj ishtë atë? No, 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 doj që kartofel... Dhe Suzamën, ka në Suzamën! dul. Bombe! Hadi king, gjithë me një, me shkullë. Kja qiro. Haj, litle. Ibe. Mutin e ke bon. Alo, s'kom vafë si ka ije. Vesh pon do Ai king. karabinier apo mbin. A, va, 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 va. Hajde më në Mo unë më shtrej janë. në Hajde që jarë. Ku më be? Kjo shpia u ka pa kontrol që ki. E pash, që në alë ton. Në alë? Ta marrë dropin. Pa i po një e më ullë ti, që pa më bon. Shotgun kam edhe. Ik ma Change the shpesh se bomb. ka anemi. Me ne që tu king mi prit e dropi i paloj me no. Red dropa. Me hero. Po vala. Hajde që të unë ku jam. Njo, bile parë me marë se le. Oh. Që të fuke. Në që në të luftu. Që që dur njëri. E në mi sot gjenë kamë. Të nëse më pas dit. S'kam shumë më nishëm, vesh 94. A po shem për mytën me qëtë bandën, se o t'i nejtë si bole kë. As pishkon, as... Mirë atë kalit dhe i kanë këta kinë të këshush. Që aty i rrë, no. Mi zi. Dhe të no. Aja ku me i shield atë kinë. Ku i gjujtë në alta? Kështu. Posht, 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 posht. Në shield të duka me këti. Me me vita qjarot me zarë. Karit. Right side, right. Rechts, rechts. Ta është del. Mm. Qipë e king, pështo bile e blejve që këtë mutë.
edhe ki. Patrushi. Kare me shku me bleze. Qëto? Ose qëto? Ku pa thush ti King? Aj King, ti manu me qëtarë me të mi janë njërë. E mirë bëmë. Ok, jali nejlej. Po dhe ki një mëzë, një vë të pesh krej të mëzua. Parë kong e qime e no. Shumë fani. Kjo zonë atë arda, jo. Shakarin ka be, ej! Haldi klape! Aneni. Michael Schumacher. E vezi vajtë dihu. Michael Schumacher has invited you. A ka dek më në aja, shka ka bonga? Ja, në mi. Në të marrë ma jeme në bruën. E si në ka unë në King? E, bre, jo, King. Këtën që strategi i mirë, shta që të shku. Dhe kur një zhenë më ndretën shpi. A të lëfar pro ati të lujt. Na të luftu ati. Na pilat e bubit. A rejtë të në qosh. Besa edhe që të përmas, shana të ardhë me këshirë. Helikopta. Puna jo të kino kjo. Më shumë. O vlije në no. Oh, shut up! Unale no. Me këshypi për matë sa në të ardhishke. Get in your knees. Me shku qëtë u të dvozit, King. Lick my fans. Lik di grosë shfandë. Kuj e me në të shku? Për e tha mullu në dëngoj në King, po ullet e no. Hey man, please shut up. Oh, sa fena ka qëllu. Qish me ardhën me tete ti që atje? Që shkan me qa që të mut. Në Church King. E pas kam blej, ka enemy. Rështu mas kamionit, King. Ja e cest që tu, este un. Që tu shajze, King e kje një kamion që tu nga të gjithë të ashtë. Miki nga zoomi. Rrit që do t'i King i mirë njerë. Ja, që do s'ko me livrit. O, te ardhë që ki kamion King. Da markiri e unë për ty, King. Markire për King. A, nërtokë është. Vala. Të më rrit për Churchit, King. Po mi unë në kamion, King, si jam të rrit. Rëzik pa kamioni se në mytin, e mytin njonin dhe dytë në qojnë hava.
Re që du se loq kemi. E hangër karin që e me kamion. Ata foli po unë si hak thej. Jo le le le, jo le le le. Isha zona mos më rrok këtu. Që tu me nejtë ku në kjo pusi I të son keq Kua e fa pozicioni kom king Që hape Tre vet jam Që I nonë së më qojnë Unë I mëj me mëj që ta po Shije që atë e përta majina Nësë kom në livrit A jenë kamion kinga? Gosta kemi Unë e kom Au, au, au Oooo, këqyr në ardhë bit Njo që tu king, prit Kemi gaz mos ka ben nëna Unë e kom Akia? Ja Prit, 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 qito prit se dalin King, prit Ma ke zon rrugën King Beste, Alter! Ja, të, dhe... Dë vetë janë veç. Shajze Në pishtolo Shajze Aaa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 a
Dhe dhe no, farë pilat no në se. Oja qipësha rë. Ku. Shka jemi marrë të bon, ok. Shka jemi marrë të bon, ej. Që ba babushi dy lifyja këto si pjedh nane. A, va, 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 va. Zdurvim, be. We are the champions. S'po folin, mojna, që shfolqin?